Ta do më thënë, do ishin fëmijët e Renisit edhe të Encës, në qovë se Renisit do e pranon dhe propozimin që i boni Enca, djali i ngjar Renisit, do e martojmë Don Johnin me Tajnën, boni gati. Boom. Okej, okay, besoj se e keni pas titull edhe në thumbnail edhe në intro që sot kena me bë një video me FaceApp. Ti e kishim? Kena bë dhe më përpara video me FaceApp, se mbajmë mend kena bë ca budalliqe, domethënë, nuk e mbajmë mend se çka kena bë. Kena bë një nga këto budalliqe këtu, po që sot jena rikthy përsëri me FaceApp edhe do bëjmë një budallik më të madh për video. Çka do bëjmë sot? Erdhi koha me box tremen. Kena me marr personazhe të famshëm, këngëtar, VIP-a, ku ta dijon. Për shembull do marrim një mashkull edhe një femër edhe do shohim se si do ishin fëmijët e tyre nëse do ishin të lidhur. Për shembull marrim Noizin, e martojmë me Tajnën. Shohim se si do ishte fëmia e tyre. Si do ishte goca, si do ishte djali, ose për shembull marrim Renisin e martojmë me Tajnën. Dëshmojmë se si do jetë fëmija tyre. Pra kena marrë disa këngëtarë dhe kena përzi, kena bërë lëmsh. Damn! Të këtë video nuk po them që ta këngëtarë janë të vërtet lidhë. Kështu thjesht po shuaj kureshtin e gjithëve juve që keni hyrë në këtë video për të pa se si do ishin fëmijët e këtyre këngëtarëve që janë bashkuar. Okej, le të vazhdojmë me videon, kaq kisha me thonë. Boni follow në Instagram me kamemin. Boni sa më shumë like edhe sa më shumë subscribe për pjesën e dytë dhe komentoni se cilët dysha apo cilët këngëtar doni që t'i shihni çift, unë të tregoj se si do jetë fëmia tyne. Dior, më vona. Okej, okay, mes videos shkova u qetha unë, po që s'ka ndaj rëndësi të madhe. Vendosim kapelen, kapelja me fat edhe le të vazhdojmë me videon. Okej, okay, ky është FaceApp-i, e gjetëm FaceApp-in. Okej, okay, si fillimisht do kërkojmë këtë kërkojmë fillim. Por e me vërtet, po të kërkoj Renisa, del Renisi këtu të FaceApp-i? Artiol. Si jam aq i famshëm. Nëse, nëse vazhdojmë. Okej, okay, si këngëtar të parë do marrim muzikun. Dhe bashkojmë me grun e vetë, do më thëmë. Janë da dhe janë bashku një 15 herë, po okej. Okay. E bashku me Loredanën, qofim për të gjime i foto që ka më pak në make-up. Ka për gjitha këshu që nga. Qofim më do dali Kalamoni, më gjashëm me fmin që ata kanë pra me Hanën. Djali që nga mregu, goca nuk e di si që ka nëmë. Nuk e di që ka nëmë me gocën, në gjanë si qunë. Versionin tjetër të fëmijëve, djali akoma më ndryshe, goca, okay, mirë deri diku. Gjajn, çik far. Marrim këto, marrim tash Noizin. Okay, këtë foto futat Noizit se s'po gjeja si tjetër. Do marrim Noizin, domethënë, do e bashkojmë me këtë do e lidhim. Mendo, do e lidhim një herë me Encën. Do e lidhim një herë me Encën, shohim se çka Kalamoni do bëni nëse do. Eva. Okej, okay, djali mirë, ndërsa goca se çka nuk e ka editu mirë aplikacionin dhe se çka i ka nxirr diçka këtu. Versionin tjetër të kalamojve. Ush, djali i ngjaka shumë fare Noizit. Okej, okay, deri diku në rregull, edhe pse goca ngjan si, pse ngjan si e goditur, nuk e marr vesh. Këtë do provojmë tjetër, këtë do provojmë tjetër. Butrin ti merin. I meri. Do marrim këtë foto? Apo jo, apo këtë? Besoj se të gjithë e keni ngjuhë këtë tongon që ka hedhë butrin ti së fundmi. Në qëse se keni ngjuhë thjesht jetoni në shpil, do më thonë. Se të pak të njëherë do ju këtë dalë në TikTok apo në Instagram se zbo. Ku zemre jetë, sa da bore. Me këtë e bashkojmë, thoni jo. Me këtë e bashkojmë, me vërte. Dafina Zeqiri. E di ama. E fotot Dafinës, e bashkojmë me këtë foton këtu. Oke, okay, kemi bashku Butrin ti merin me Dafina Zeqirin. Shofim se si do jenë kalamojt e tyre në qofë se do ishin bashk. Në lakto për zotin. Djali e tyre nuk e di pse në gjatë si pinë të rast. Gëji! Nuk e di do më thënë nga që i ka në gjatë mësë shumë ti mamit. Ndërsa goca në gjatë duke të mirë në gjatë si Butrin ti, oke. Okay. Dëshumim versionin tjetër tani si do ishin djali në gjatë ka shumë Butrin ti. Ndërsa goca duke të sikur sape kanë cilë nga planeti Mars. Duke të shumë njëri që diqëm, sikur është nga i përbindësh, nga i zombi, nga i gjëkë shumë. Këtë do marim tjetër nga njëri të famshëm. Nga njëri të famshëm më plak. Prit kërkoj. Po sikur ta bim Renisin. Po, prita, kemi fotot Renisit tu? Prit, kena këtë foto në Renisit që ngjasi matuf. Nëse, me këtë do e bashkojmë Renisin, ta bashkojmë njërë me Encën. Oh my god! Ta do më thënë, do ishin
fëmijët e Renisit edhe të Encës, në qofë se Renisit do e pranon dhe propozimin që i boni Enca, djali i ngjarë Renisit, edhe pësi ka sytë njëri më të mandirë në të vojë. Nese, ndërsa goca gjanë shumë e goditur, duket që i kanë gjajt Renisit. Versioni tjetër, djali i... What the fuck? Djali i ngjarë Renisit, goca duket cute, duket e lezetshme, ndërsa djali që i kanë gjajt Renisit tjesh duket që i goditur. Si Renisit, do më thëmë. Djarë, më vana. Oh! Ta bashkojmë Renisin me Kidën. Je m'appelle Kid. Zemër ty atë ka mërmali. Jo, së është e Kidën, se bërësha ka. Po, do e bashkojmë me Kidën. Zemërën të mandale, ndale. Po, bashkojmë Renisin me Kidën. Shofim se si dojnë fëmijët e tyre, okej? Okay. Oh, shit. Shisin në gjanë quni tyne, ndërsa goca akoma duket si... Versioni i dyti fëmijëve. Presin. Goca duket... si nga Kina, këta dion shumë e bardhë mërë plak, what the fuck, që s'ka pa nëherë drit me sy, ndërsa djali akoma duket i goditur. Nga ky përfundim dalim që Renisi thjesht është një njeri i goditur. Këtë bashkojmë tjetër, do bashkojmë Don Johnin. Okej, okay, kemi Don Johnin, do e bashkojmë njërë me Tajnën. Jo prit, do e bashkojmë njërë me Encën. Enca, do zgjedhim i foto më të bukur të Encës, këtë besoj? Apo jo? Në foto më të bukur, në foto më të bukur, kjo. Okej, okay, po bashkojmë, dhe më thënë, Don Johnin me Encën, gati me pa fëmijët e Don Johnit dhe Encës, gati, nuk e di pse djali ka dalë këshu, edhe goca këshu. Versioni i dytë, nuk e di pse djali këtyre ka fut gishtin e mesit në gojë, e shifni besoj. Ndërsa goca deri diku mirë, po thjesht flokët nuk bëjnë lidhje, nuk kanë lidhje fare me fytyrën, të dhjefsha face appin plak. Do e bashkojmë tashi Don Johnin, ore plak, Don Johnin. Gjejmë një fotot më të mirë Don Johnit. Okej, okay, po përdorim këtë foton e Don Johnit me Tajnën. Do e bashkojmë Don Johnin me Tajnën. Do e martojmë Don Johnin me Tajnën, bëhuni gati, presim ndonjë bukuri të rrallë. Djali mregull, i kanë gjatë Tajnës, goca i kanë gjatë Don Johnit. Shumë mregull edhe pse goca në gjanë si anime, nuk e di pse. Presim versionin e dytë, gati. Okej, okay, djali mirë, goca thjesht nuk e di pse ka tërë këtë balë. Ka një fush aviacioni mu këtu, ka komplet aeroportin e Rinasit. Okej, okay, marim këtë foto të Noizit, se tjerat me zërë dukeshin. Me këtë e bashkojmë, dhe e bashkojmë me... Me këtë e bashkojmë. Noizi me Tajnën, qovim qa kombinimi do jetë, a do jetë me i bukur se Noizi se Don Johnin me Tajnën. Okej, okay, presim. Noizi me Tajnën. Djali mregull, goca mregull, shumë mirë. Goca e kanë gjerë Noizi, djali Tajnës. Presim versionin e dytë. Okej. Okay. Jo, thjesht jo. Thjesht jo, nuk më pëlqej kjo version. Jo plak, thjesht jo, nuk e di pse. Jo. Okej, çuna dhe goca, shpresoj të këtë pëlqej kjo video. Nëse ju ka pëlqyer, bëni sa më shumë like dhe sa më shumë subscribe, edhe komentoni se çfarë bashkimi doni që të bëj herën tjetër, videon tjetër, domethënë, dhe shihemi në videon tjetër.